zotni, duroj ta Dado them. është palarmik. Pse të Spako djeg, është- pse të djeg më që Më djeg Ju mua. keni futur njerëz brenda SPAK-ut dhe po ndryrini politik. Pse ju djeg kjo gjë? Kush i ka Dhe futur? këtë, po pikërisht pra, prandaj po djeg. Se unë s'po them Dumani. Kujt po i Unë djeg? them, Or zotni, jam njeh mu kush jam unë apo jo? Ç'a më djeg? Kandidati mu, për deputet i Partisë Po Demokratike. pra ç'a më djeg mu me Je SPAK-un? bashkëpunëtori Sali Or Berishës. zotni. Jo, ma Le ja kush ty, jam jo unë, ty, po ç'a më djeg mu me Sali SPAK-un? Berishës. Je Unë kam kalu bashkëpunëtori tre Sali herë Berishës. vetingun, a më njeh Je ti mua apo person jo? Or i zotni. cili the që unë i bashkohem Sali o, Berishës o, Beno, për fe, o, Ben, i edhe herë. bashkohesh për familje, i bashkohesh për komb. Le ça Feja bashkohem unë. e Berishës Po, është ajo shumë që mirë, vajti shumë mirë. në Merru me kishën Berishën, autoqefale shko luj dhe tango bëri me festë Berishën. me Shko me grekët. Berisha. Kombëtare greke. Shko merru me Kombi i Sali Berishën. Berishës Ore, është dëgjo. ai A, mër, që qa vete flet në në O, Greqi Zhe, dhe si bën s'merret aleancë as me radha, grupet shumë, më fol që kriminale dush. antishqiptare. Ky është Sali Berisha dhe ti je Shumë mirë. bashkangjitur atij. Bravo. E deshe këtë? Bravo. Pra se më më the të ndryja. Shumë mirë. Atëherë Okej. dëgjoj. Amarover. Sot në Tani. Amarover. Ja ta them pra se s'po Po më qa le. me thonë, Po vë s'po se më na le. shmene më Po burr, më ke le, dy orë që zotni. flet o burr. Po ta bër, bër, them pra. bër. po- Po bollor burr se Atëherë le po e kokrën e them, namit Po e them edhe Thuje, pse. po kyre. Atëherë shej, unë po e them Thuje, thuje, pavarësisht. ky të ma ison ti del kështu. Sot Lat namë burr. përgjegjës dhe drejtues i SPAK-ut ka një Jeni emër, jeni Gjuhë mosh në SPAK-ut. babës tim ngelet Mbi të të fol mbarvajtjen juve e na ngjoni në SPAK-ut fjali ka pra. një përgjegjës Se jeni edhe që pro të quhet rive ju. Qa Dumani. të rish jeni ju Në pro? qoftë se S'na lat Dumani me marru i ma- i dhe nga muhabet i SPAK-u, fjali këtu në studio. Elementet Po qa pra? caktuar kanë Jo, arritur jetë të tani. depërtojnë Tash ti je si ri, dhe ti të ke si plak, influencojnë në 82 politikë vjeç. është përgjegjësia A di sa i ri je? Ri nuk do drejtuesit mosha, të ma ti. SPAK-ut për të vendosur të drejtën atë Me ki po fol Dhe për në qoftë se ai nuk e bën, është Ri nuk rregulli bën, numër nuk 1. bën, Ti jap tani unë, mund Është t'i jap rregulli Po numër xhaketa, një. xhaketa Se ju vjetër. po djeg Ne xhaket mbetëm- më të vjetër se Po Berisha. xhaketa vjetër pra. 27 Po lere vjet ta marroj komunist. muhabetin. Ti po ndjek. Ore s'ka marrë me A ke gjuhë. një raport me veten? Ore tash i ke- fiksimi jot me Berishën A është ke tjetër gjë. raport me veten? Ti ke raport Ore me veten? fiksimi jot me Berishën Po nuk jo, e ma- zgjidhur. Ke raport me veten? Fiksimi tat me Berishën Bëj duhet me s'kam shku me problem. kurum psikiatri. Ti a ke një raport, se ti Dhe je interpretimi ti që je bëhet në antikomunist, politikë, ne ke komunist Dumani- O, 27 zotni, vjet. edhe herë. Ti ke si njeri Do të patriot, thotë ti njeh një njeri Ti që ka thotë populli shkaktuar Ora, ku jemi këtu? Jemi të Nuk pesa, ku jemi këtu? Okej. Një raport me Okej. veten. Qa Ke jemi këtu? Dhe Malia. Kjo Vece, psikopati. të lutem. Po po na thyr, Jo, nëse koha mbaroi. Psiqikë, burr, a? Zhurma ishte shumë e madhe. Di as Argumenti shumë i vogël. Një Ore, minutë. zotni, Tani nuk jemi pro mbylle- psiqik, jo, burr, ku je do t'jap Po një ti e minutë. puna- Ore, Ore, puna ne ke një minutë skurë. flasim, ore, është kandidat për deputet. fare. E Po, po, jo, gjykojnë, nuk- e ju i thatë mendimet. Ate, një minutë, mos A do mos më leni i burrë, ndërhyni, Po jo, ke se do ta mbyll. raport me veten paktën, jo për Berishën, raport me Okej, veten tate. me vete po flet ai. Me Berishën e referove ti. Po, po, Kalaja, Po nuk kam u i vjetër, ky po një Jo, jo. Plak 82 vjeç. Thash, o- që o- ka qenë 27 vjet komunist, njeri që i ka bë kaq do me këtij vendi çështjen kombëtare. Po e di, po Dhe e ti di. thuj jam patriot, po njeh këtë Shumë triun. mirë. Hallin tat, I riu Berisha. Hallin tat me Berishën dhe hallin e Kom Metës asnjë nuk e hallin zgjidh dot. asnjë. Jo, Po se jo. zgjidh Nuk kam dot asnjë unë, hall me burr. asnjën. Po jo, Unë po jam jo. Mauloni, Unë nuk jam kam Berisha. asnjë koha. Unë nuk kam Kur asnjë t'ju hall. ftoj zhej me Berishën, thojeni në Do sy të ftoj Berishës. prap, Lat Kalaja, namë burr, Berisha, jo. Berisha, Jo, Berisha, nuk ju të del la me të mend flas. Berisha. Ai është Jo. popullari, mër, Po që i ka kam merru me bërë Berishën, ç'pun kemi Po je ke partia Po aty, mër le për zotni, po partinë, kandidoj mër për zotni, partinë or aty, zotni, jam po unë në kandidoj për studio njeri. këtu, edhe një herë. Ju keni fiksim me Berishën. Po s'kam fiksim, a? Duhet me shku me zgjidh atje Jo, te jo, jo, psikiatri. jo, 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 jo. Jemi në studio Populli televizive.